Përshëndetje, unë jam mësuesja Gëzime Fejzullahu dhe bashkë do të punojmë nga lënda njeriu dhe natyra. Si formohet bima e re? Bima e re krijohet me fara, riprodhimi seksual ose bulbat dhe për këtë do të mësojmë në njësinë e re mësimore, riprodhimi i bimëve. Kujtojmë se bima është e ndërtuar nga rënja, kërceli, gjethja, fara dhe fruti. Dim se disa bim kanë lule, kurse disa të tjera nuk kanë lule. Bimët që kanë lule quhen bim lulore. Lulja i dallon bimët lulore nga bimët që nuk kanë lule. Më së miri e shohim në foto dhe i krahasojmë. Ne pra, në fotografi shohim njërën bim e cila ka lule, dhe bimën tjetër që nuk ka lule. Çfarë ka një bim lulore? Një bim lulore është ndërtuar nga këto organe. Rënja, e cila përforcon bimën për trualli, thith ujin dhe kriprat minerale. Kërceli, i cili bart ujin dhe lëndët kriprat minerale, në gjethe dhe lule. Si dhe bart ushqimin nga gjethet në rënjë dhe lule. Gjethi i mundëson bimës të prodhoj ushqimin. Me ndihmën e ajrit, ujit, dritës dhe nxehtësisë së diellit, krijohet ushqimi për rritjen e bimës. Lulet janë organet riprodhuese të bimës. Ndërtimi i lules është i till, ku bishti në pjesën e sipërme është i zgjeruar dhe formon shtratin e lules. Mbi shtratin e lules janë të vendosura pjesët e saj. Kupa është e ndërtuar nga sepalet me ngjyrë të gjelbërt. Kurora është e ndërtuar nga petalet. Petalet janë të bukura, të pasura me nektar dhe me aroma të ndryshme. Prandaj janë tërheqëse për insektet dhe qenjet tjera të gjalla. Në pjesën qendrore të lules gjenden dy lloje organesh seksuale: thekët, që janë organe seksuale mashkullore, dhe pistili, që është organ seksual femror. Thekët përmbajnë kokra poleni, ndërsa pistili përmban qelizën vezë. Nga vetë emri bim me lule, kuptojmë se riprodhohen duke përdorur një organ shumë të specializuar që quhet lule. Bimët me lule riprodhohen seksualisht. Hapat në të cilin kalon riprodhimi i këtyre bimëve janë: bimët e reja zhvillojnë organet e riprodhimit. Brenda organeve të riprodhimit zhvillohen qelizat seksuale, gametet. Qelizat seksuale mashkullore transferohen te qelizat seksuale femrore. Qelizat seksuale mashkullore e femrore shkrihen e për rjedhoj formohet zigota. Zigota zhvillohet dhe jep embrionin. Embrionin rritet dhe jep bimën e re. Dhe kështu fillon cikli i ri për bimën e re. Lulet dallojnë mes vete për nga ngjyra, forma, ndërtimi dhe aroma. Tani do të bëjmë një përmbledhje. Cilat janë pjesët kryesore të lulës? Pjesët kryesore të lules janë: bishti në pjesën e sipërme është i zgjeruar dhe formon shtratin e lules. Kupa është e ndërtuar nga sepalet me ngjyrë të gjelbërt. Petalet janë të bukura, të pasura me nektar dhe me aroma të ndryshme. Thekët, të cilët janë organ mashkullor, dhe pestili, i cili është organ seksual femror. Thekët përmbajnë kokra poleni, ndërsa pistili përmbajnë qelizën vezë. Të dashur nëndës, kaq kishim për orën e sotme, shihem në orën e radhës. Miru pafshim!